Në praktikën së dimrit nis pastrimi kolektorëve në Shkodër, pasi rrezikonin që të përmbytnin qytetin. Sipas autoriteteve, kolektorët janë bllokuar nga ndërtime të ndryshme të palishme, ndaj kryetari i bashkisë Benet Beci paralajmëroi se nuk do të ketë asnjë tolerim. Ne kemi të brekoshi punojnë pastrojmë pjesë-pjesë, ndryrja duhet të jetë shumë e vendosur dhe shumë e fortë. Problemet e gjitha ndërtimeve, paleje, bllokimeve mbi kolektor janë papranueshme. Beci kërkoi edhe bashkëpunimin e qytetarëve në këtë aksion. Duam mirëkuptimin e banorëve për arsye se nuk ka më tolerim për të vazhduar të përmbytemi për arsye se disa njerëz duan të abuzojnë dhe të ndërtojnë mbi kolektor dhe të krijojnë dhe shkatrojnë pronën dhe jetën e qytetarëve të Shkodrës. Veç bashkisë së qytetit, në aksion janë përfshirë edhe IKMT dhe ujësjellës kanalizimet.